fillimjavë ka shënuar një mbingarkesë seancash për gjykatën e shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Durrës. Gjykata dha pasditën e së hënës masat për të arrestuarit në kuadër të operacionit Summer, që u zhvillua gjatë fundjavës në qytetin Bregtetar. Pamjet e marra përpara institucionit tregojnë se nuk kanë munguar dhe konfunksionet e shkaktuara nga familjarët e personave të ndaluar, të cilët u përballen me togat e zeza. Gjykata vendosi që 4 persona të shkojnë në burg, duke e vendosur masën arrest me burg, dhe cilësoi si të lishëm arrestimin, për 7 arrest shtëpie dhe për 4 detyrim paraqitje. Gjatë operacionit që kishte në fokus lëndët narkotike, ku u zbulua dhe armë, janë ndaluar 15 shtetas, 3 u shpallën në kërkim dhe 4 janë proceduar penalisht. Gjatë operacionit u sekuestruan një arsenal armësh, kokainë, heroinë, kanabis, peshore elektrike dhe një shumë para të përfituara nga veprimtaria kriminale, automjete e telefona celular.